Yes. Have you had any successful rescue program? Yes, yes, yes. Can you please tell us more? Po, keni pasur edhe raste suksesi të shpëtimit, po, thot ai? We worked together with the Turkish rescue team and they find me grupin e shpëtimit të Turqisë. So we worked very hard around 4 hours. Punojm shumë rreth 4 orë. Out, it was not so easy. Nuk ka qenë kaq e thjeshtë për ne. They are 7 days, 7 year old, I think she was 10 years old girl. Kemi shpëtuar një vajzë 7 ose 10 vjeçare. After 7 days we took her out. Pas 7 ditësh në cilën ajo ndodhi në rënoja, ne arritëm ta nxjerrnim jashtë. It was very, very happy day for all rescues and all people here. Ishte një ditë mjaft e lumtur për ne dhe për gjithë ekipin e shpëtimit. Pasi nxorëm mjen nga rënoja. It was just miracle. Një mrekulli e quan ai. But I have to say, më duhet të them se is she now in a good condition? Is she now in a good condition? Pra është në këtë moment mirë. She's in good conditions. Yes, she's in hospital and she's okay. Është në spital, por është mirë. They would visit her in Thursday. Do ta vizitojnë ditën e njëjtë. Dhe ne jemi mjaft të lumtur për të.